2019, numri i viktimave si pasojë e sulmit të Rusisë mbi një godin banimi në qytetin port Ukrainas, Odessa. Në mesin e viktimave janë dy foshnje, 4 dhe 8 muajshë, si dhe një fëmijë 2 vjeçar, ndërsa 8 qytetarë të tjerë kanë mbetur të plagosur. Volodymyr Zelensky, presidenti i Ukrainës, deklaroi se humbja e jetëve do të ishte shmangur në Odessa, nëse Kievi do të ishte ndihmuar me armatime nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Perëndime. Bota ka sisteme të mbrojtjes ajrore nga dronët dhe raketat dhe vonesa e furnizimit me armë për Ukrainën, na bën të ndjejmë një dhimbje kur shohim se si numri i fëmijëve që Rusia po ju merr jetën po rritet. Nuk kemi kërkuar asgjë më shumë se sa ndihmë për të mbrojtur jetën tonë dhe kur kjo ndihmë pengohet nga lërat politike, e kam të pamundur ta kuptoj. Terrori rus duhet mposhtur, ky është një parim. 215 punonjës të emergjencave civile ndodhen në vendin e sulmit në Odessa, ndërsa kërkimet për persona të tjerë që mund të kenë mbetur ende në rrënoja vijojnë. Forcat armatosura ukrainase deklaruan mëngjesin e të shtunës se qyteti i Odesës u godit nga 8 dronë Shahed, që janë dhe në Moskës nga Irani, por sipas Kievit, 7 nga këto dronë u rrëzuan nga mbrojtja e tyre ajrore. Pallati ku humbën jetën 10 qytetarë, sipas autoriteteve ukrainase, u godit nga mbetjet e dronëve Shahed.